Sondaj u ishte këtu, erdhi, preku token u kthye përsëri në qiell. Një dokumentar artistik i është kushtuar mbrëmjen e së shtunës në Kinema Millennium të qytetit të Shkodrës, aktores estrades profesioniste Jolanda Shala, një dokumentar me regji të Bruno Shllakut, paraqiste jetën dhe veprimtarinë e aktores Shala që u ndal nga jeta para kohe. Për regjisorin Shllaku, figura e saj është harruar dhe është turp që nuk flitet për këto figura. Është gjë e mirë, unë mendoj se Shkodrës i dhurova një diçka të harrueshme, siç e them edhe në skenarin tim, e kapëm një çast parafatales. Po thuj se 4 dekada pa thënë as edhe një fjalë, as kush për te, turp i madh, shumë turp. Nuk e di se për këtë duhet të flasim, në qovë që nuk do të flasim për këto njerëz të cilët kanë bashkollë, kanë bashkollë. Unë jam shumë i entuziazmum, më vjen njerëz zakonisht mirë, që më rrita të themi një fjalë fuqishëm për të harruemit, e themë si që thotë pa dërgjesh fishta, kështu është ma insignifikative të harruemit në këtë gegnishte. Ndërsa aktorët e njohur si Tinka Kurti dhe Zyli Hamiloti folën për emocionet e këtij dokumentari dhe përcollën vlerësimet e tyre për Jolanda Shalën. Ky popull duhet na vlerësojnë. Se ne jemi sot për nesër, landi i ku herët tjetër, atë shumë e shumë nga teatri ka dik që e meritojnë të kenë një dokumentar të tillë. Po nuk po e përcërisë ma dokumentar, po e thëmë që është film, për mua është një material i jenë të konqëm. Aja ka qenë një div për artin shqiptar. Edhe është një thecari mrekullueshëm ky material, prep du të thëmë dokumentar, që ti thotë popullit se Shkodra e Shqipëria ka art, ka artista, ka pas e ka me pas gjithë tjetër. E kam pas shumë shoqe Landin, po thuj se ma shumë se asë njenën. Ka qenë e arzakonshme si gru, pa kenë shumë e dashtën, shumë e respektume, aktore e mrekullushme, e arzakonshme. E kompletume shumë si aktore, me një zatë shkelqyshëm, bile e pyqë që nga i herë, ku i kënë gjami lënë me këtë zatë bukur, më ka kënu thot e baba. Jolanda Shala, aktore e stradës profesioniste të qytetit të Shkodrës, lindi më 14 maj të vitit 1947 në qytetin e Shkodrës. Edhe pse karriera e saj artistike ishte e shkurtër, ajo mbeti një aktore talentuar në skenën e stradës profesioniste. Shala vdiq me 22 nëntor të vitit 1984.